Miqtë e mi, ju përshëndes dhe juftoj sot në një episod të ri të programit Po Zot. Histori frymëzuese të atyre njerëzve që kanë ecur me besnikëri ndaj Perëndis. Rrëfimi ynë i sotëm është shumë i veçantë. Ai përfaqëson brezin e prindërve tanë që e kaluan të gjithë rininë e tyre dhe e moshën e mesme në Shqipërinë komuniste. Një brez që punoi shumë, por që u shpërblye shumë pak. Një brez që sakrifikoi gjithçka për të dhënë një të ardhme më të mirë fëmijëve të tyre, por që fatkeqësisht sot është shpesh i braktisur. Një brez që shërbeu me përgjegjësi, pa pritur asgjë mbrapsht. Një brez që më bën shumë të mendoj. Një brez që i përule me respekt dhe me mirënjohje. Është një brez që më kujton se dashuria e vërtet i duron të gjitha, i shpreson të gjitha dhe mban çdo gjë. Ky brez u privua pa drejtësisht që ta njihte Zotin nga një sistem politik i dështuar, por dhimbja dhe mashtrimi nuk i rrëzoi dot. Ju ftoj sot të ndiqni rrëfimin e besimit të një burri që ka ecur me besim dhe përkushtim dhe që ka dorëzuar jetën e tij dhe të familjes së tij Perëndis. Atij Perëndie që e mban nga dora, që e ka udhëzuar në çdo hap që ka hedhur dhe që gjithmonë e ka mbajtur syrin e tij mbi të. Unë quhem Rustem Beqiri, balen në qytetin e Burrelit, jam i martuar me Marien, kemi 4 fëmijë të mrekullueshëm, them të mrekullueshëm sepse kanë pranuar Jezusin dhe janë të shpëtuar. Kam 2 goca, njëra është pastore e kishe, tjetra është pedagoge këtu në Tiranë në gjuhën e huaja. Kam një djalë e quajnë Wilson, është në Hollandë, është i parë në familjen tonë që ka pranuar Jezusin, Zoti shpëtimtar, është martuar me besimtare hollandeze. Kam një djalë tjetër është në Belgjik, edhe Klodi ka pranuar Jezusin këtu, ka bërë shkollë biblike, edhe nusën e ka erdhi misionare në Shqipëri, edhe u martuan bashkë, tani jetojnë në Belgjik, shkojnë në kisha, lavdi Zotit, jam i lumtur me jetën e tyre. Thonë drejtën, Zoti është lodh me mua, sepse unë nuk kam qenë besimtar musliman asnjëherë, por Burreli, 95% janë të musliman, nuk e kam frekuentuar asnjëherë xhamin, por në vitin 92, nga mesi i vitit 92, erdhën misionar nga Brazili në Burrel, e ne një gjumë që kanë ardhur një grup misionarësh që ishim kurioz të digjim se kush janë. Aty në lagje kishim një djalë, e quajnë Ermal. Ermali shkoi në takoi atë çuna, pastorin, se në atë kohë nuk e njihsha çdo të pastor. Edhe i tha që ftoj njerëz tjerë, dhe i më tha gjagjurës temi, ata ftoj, tha Wilsonin, pa tjetër i tha ftoj, ndoshta që ti she çuni nga zhu, edhe çuni atje pranoi Jezusin, edhe fillet na fliste ne, po unë bite me shesh ku e më fliste mu për Jezusin, njëherë ke shtëpia e pyet nusja ime, i thot, Wilson, këtë do më shumë, thot, Jezusin, thot, am do mu. Mami tha, mos të ngeli hati, tha, du Jezusin. Kam lyt nga karrige, tha, ta pas ka rashkit çuni parë. Po pse babi ti do Jezusin? Sepse babi ai ka sakrifikuar jetën. Tha për ne, tha, ai ka vdekur në kryq për mëkatet tona. E një gjosha, po i që diçka ëndër për mua. Edhe pastori i kishës, duke pa që 2 gocat e mia, Lindita dhe Ngetjana, shkuan te kisha, Klodiani ke kisha, vetë kisha ngelu me Marien pa shku, ata më bën shumë vizita ke shtëpia. Edhe më ftun për të shku ke kisha. Unë i thosha, do vi, fatikisht nuk kisha qef me shku, unë atë punoja në uzinë e Ferrokromit, isha metalurg, kom punuar atje 35 vite, edhe shtëpinë e kisha, nusën e kisha, fëmijët i kisha, qa më hymë punë Zoti mu. Edhe ato gjithë bashku u lutshin, edhe ishte rasti Krishtlindjeve, edhe motra imi nga Kavaja, kam një motrë në Kavaj, dhe më tha, Rustem, nese do shkojmë ke kisha. Ti shko, thash, unë nuk bie motrë. Jo, do vi se janë Krishtlindjet. Unë pra ne kom marrë nga Kavaja, do vi, kishin thonë, gocat e nus jam, man mushja me një mbabit. Edhe shkum atje, me thonë drejtë, ku kom hyrë mrena atje ke kisha, një pritje madhështore. Ato çona ishin vesh gjithë bukur, na dhanë dorën, mi se erdhë, si me shku në dasëm. Edhe pash dramën ku merrte pjesë edhe djali im, e me thonë drejtë u kënaqa, edhe me ndosha, pa të shkoj, me vriste më shumë opinioni, që unë isha në moshën 40 vjeç në atë kohë.
Edhe pastori erdhi bisedoj me mua, tha kam dëshirë takosha me pastorin edhe ai më dhuroi një Bibël. Më tha merre lexoje, ke diçka që më kupton, ta mund bisedojmë bashkë. Më thonë drejtën, nuk e lexova asnjëherë Biblën. Më thotë vëllai tem, thotë a lutu, thotë ke shtëpia, thotë që Zoti ta zbuloje. Unë nuk u lutësha, në thonë drejtën. Edhe brenda 6 muajsh, ata si misionar, duke pasur lindita goca ime që po heste mirë me Zotin, vendosin që ta çojnë në shkollë biblike, i quheshin me tritmi mision në atë kohë. Edhe më thirr pastori, thotë darës tem, thotë linditën do ta çojmë në shkollë. E dakord, unë kisha dëshirë shkoj goca në shkollë. Po i thash po. Edhe më dha ato kushtet e shkollës, ishin kushte shumë të mira, në fund ishte diçka që mua nuk më pëlqeu, se thotë pagat $300. Dollari në atë kohë ishte 1800 lekë. Unë nuk e njihsha edhe 100 lekë dollarin. E i thash, këtu stop, thash, nuk mundet. Mirë tha, do bëjmë diçka, tha, kemi një muaj kohë, do lutmi, e do të shikojmë. Po lutju Zotit, po lexo Biblën, lutju Zotit, e ne të shikojmë, nëse Zoti do siguroj lekët, okej, po se siguroj. Pas një muaji ne do takohemi prap. Nuk e di, i djalli po vepronte në mënyrë shumë tegër tek unë. As lexova Biblën, as u luta. Erdhi funi i muajit, më thiri pastori tek shtëpia vet, më tha, vëllai Rustem, tha, je luta për këtë? Po, i thash po. Atë ka folë gjë Zoti, tha? Me thonë drejtën, jo, s'kishe ka nuk folë Zotit, se si që thonë gjë Zotit. Tha, unë të jam lutë Zotit, tha, dhe Zotit tha ka siguru lekët edhe lindita do shkojnë në shkollë. Me të vërtet ishe një goditje, që tha, si ka mundësi, Zotit, i njëti Zot, se ky po predikon mua, ati janë gjoga lutjen mu jo, pse mos lutem unë? Pse arri unë, ti them pastorit, po, në i kohë që unë nuk veprosha. Edhe kam reflektuar shumë me këtë gjë. Edhe pastaj lindita shkoj në shkollë, unë vazhdova të shkoja në kishë rregullisht. Pastori ishte një pastor nga Brazili, një vëlla tjetër ishte Antonio Barboza, ishte pastori kryesor, ishte Pablo Majagjin, ishte Norma, Suelia, Klegji, ishte një grup shumë i mirë. Edhe ai kishte shumë dëshirë të më ngjini Zoti mua. Edhe më thotë, "Rustem, apo e lexon Biblën?" Po, i thash unë. Thotë, po, ku je duke lexu? Tani unë u zona gushtë se kisha prek fare Biblën me lexu, edhe futa menjën në punë, thash, opa, më kujtu predikimi, kishim prediku për Jonën, për profetin Jona. Thash, po lexoj ke Jona, i thash. Tha, Jona, tha, është burr, tha, është gru. Thash, u tal shqip, ishte gru Jona. Thash, gru, thash, pastor. Ai bëri një buzëqeshje, po unë isha më mos ai në moshë, në mënyrë se si buzëqeshje ai, që mos po ofendote, e pashë diçka nuk shkonte. Edhe shkova ke shtëpia, i thash gocës Gentianës, "Çfarë është Jona?" tha, "O profet." "Po, burra gru." "Jo," tha, "babi, tha burr." "Mos," thash, "kështu më ka bu pastori." Shkoj takoj pastorin, pastori thash që isha duke bërë shaka, thash që Jona, thash, profeti Jona, mirë vëlla Rustem, tha, vazhdoj lexo Biblën. Ishin këto dy momente që më punë përpara përgjithësisë, jam shku ke dhoma ime, jam fut në dhomë, e kam thonë, o Zot, çfarë po ndodh me mua? Pse unë duhet ta gënjej atë? Pse ti thon po në kohë që nuk e lexoj? Unë mund i thosha shumë mirë, nuk do me lexu, edhe s'kisha si gjë të keqe. Edhe kam vazhduar për të lexuar Biblën. Vazhdova, marrova Biblën të leximit, më linte pastaj ideja në mendjen time, po pse Jezusi duhet të hikte nga qielli e të vite në tokë? Pse ai mund bëte diçka tjetër, mos vite këtu. Edhe shumë dyshime, por Zoti filloi të më jepte përgjigjen. Unë nuk isha atur për të pyet për Biblën. Edhe më pyetja pastorin shumë, po më dha mundësia me taku shumë pastorë të tjerë, shumë misionarë që vishin në Borrel, i takosha, u bëshin konferenca, unë shkosha në ngjinizime, merja pjesë. Atëherë unë fillova të kuptoj të vërtetën, që Jezus Krishti pas ka pagu për mëkatet e mia. Edhe që në atë kohë, unë vendosa që unë dhe familja ime do t'i shërbejmë Zotit. Në 97-ën, hikën misionarët e huaj që ndodhi në Shqipëri, ne nuk e di se si ndodhi ajo punë, por misionarët hikën, pastorit tonë i vodhën makinën, i morën këtë rrobat e shtëpisë, edhe pastaj në kishë drejtuan 4 veta, ishte Lindita, ishte Mont, një djalë tjetër që nuk po më kujtohet tani mbi emri,
ishte Sajmin Eziri, ishte Blerim Rada. Këto të katër kanë drejtu kishën. Lindita shkoi pastaj në Durrës, mbaroi Instituti Biblik Shqiptar, edhe Lindita nga 97 deri në 2007 Lindita ka vazhduar që të drejtonte kishën si pastore. Unë isha thjesht besimtar, në atë kohë unë isha shumë spunë nga stomaku, kam vujt shumë nga stomaku, edhe më thanë doktor Rusen, nëse do të jetosh, do të operohesh patjetër. Mirë, i thash. Shkova ke spitali, u bëm gati për të operu, erdhi gjithë kisha edhe u lutëm. E më thanë, a ke dëshirë të bësh operacion? Unë nuk e maj me kush më ka thonë. Po kush është që ka dëshirë të bësh operacion, i thash, po tani nuk kam rrugë tjetër. Kjo është e vetmja rrugë. Jemi lutë shumë, gjithë kisha. Ku hiku kisha, unë fillova të ndjej paqen në zemër. Nga ora 12 e natës, u qova bëra lëvizje, unë nuk e preksha dot stomakut. Bëra lëvizje, nuk nisha as një dhimbje në botë. Edhe në dhomë ishim 6 të smur, njëri ishte sjell nusja ca birek. Edhe i thash, e qushin dod, a mund më hapshi ca birek? E qova prej gjumi. Po tha mere, ku ju kujtu, jo, tha, i do bësh operacion. Unë këtë bëjmë operacion, tha shumë, Jezus Krishti më ka shëru. Orëse, më shkritu, tha. A do më hapsh birek, ma ta morë me zot. Mere, tha, hangra birek, në mëgjes, erdhën doktorët, thanë, ose më je gati për sallë, jo, tani do t'ju hap dorën, dhe unë do të shkoj, se unë jam shëru. Si u shërove, tha. Mos bësh aka, se s'bësh aka mikët. Kisha ka ardhësh lut, Jezus Krishti më ka shëru. Mirë, tha, do të mojmë, do të bëjmë, është një llamë që futet nga goja në stomak, shkumat i ke salla, vendosën këtë lampën, ato këshin harru me fut në prizë. Unë e pas i këshin harru, për nuk më lete lampa që të plica. Tha njoni e këtë doktor, orë tha, kërës pas ka stomak kishta. Unë ja bësha me shenjë që e kini aty, e futën në prizë, ato më kontrolluan. Tha, ka ndodhi mërkulli. Tha, Rusevi, dhe nuk ka problem, tha, me stomakun mo. Për që i bone ti, vetë imi karë kisha, imi lutë, jam lutë Zotit, Zotit bori mrekulli. Haleluja. Edhe e mërë besh gjithë burreli, thanë, ndodhi një mrekulli ke spitali, edhe që atë ditë dhe i sot lafë di Zotit, unë nuk kom pas probleme në stomakun. Pastaj bashkëpunuam, erdhen për të bashkëpunuar me ne, në atë kohë një grup nga Anglia, që lëvizja New Frontiers. Ato doktrina atyre ishte që nuk duhet predikoshin gocat të kishë. Në Lindita ishte pastoria, unë isha thjesht një besimtar në kishë, lavdi Zotit, isha rrit me Zotin shumë mirë, edhe këto ishin lutë 2 vite që unë të pranosha që të drejtoj kishën. Kishin fol me Linditën, e më tha Lindita, babi tha, ka arë koha, tha, që ti tha duhet të drejtojsh kishën. Babi tha, e të bësh aka, thash? Thash, absolutisht, thash që jo. Nuk mund të marr një përgjithësi, thash. Sa është përgjithësi erone, thash, unë këtu ku jam shumë i lumtur, e jam i sigurt që kam shpëtimin. Ato erdhën ke shtëpia, u mlodhën së bashku, hangëm darkë shtëpia ime, u lutëm deri në 12 natës, doshin të më imponoshin që unë pranosha, i thash absolutisht që jo, unë bëj çdo gjë që më thoni ju, kam shumë respekt, po unë nuk mund ta pranoj gjë të tillë. Kemi ra për të fletë gjumë, nga ora 2 gjysmë natës, më ka prek Zoti, edhe kom pa një vizion. Nuk po e tregoj tani vizionin, po Zoti që më tha, që ti nuk mund të jetosh vetëm. Unë nuk e kom pa Zotit si figurë, kom dje prekje në Zotit, edhe në mendjen time vinte kjo, sepse unë pash një kishë të madhe. A do vazhdojsh ke kisha madhe, apo do rish i vetëm? Kjo gjë më shfaq 2 herë. Edhe unë nuk e kuptova. Aty në mëngjes, kemi hënë mëngjes, edhe më kanë pyetur të 2 këto pastorë që kishin ardhur. Rustem, ke pa në jo ndër në vizion? I thash e kom pasur, po ta nuk jam i sigurt, se kom pas Zotin, thash. Unë kom pa këtë vizion, thash. Kështu pa tha Zoti, thash, po të thotë që vazhdosh me kishën. Jemi lut, edhe unë 2008 nuk kam vazhduar që drejtoj kishën unë gjellore në Borrell. Ne kemi bë takimet, i bëshim tek muzeumi i qytetit. Ke muzeumi i qytetit, drejtori ishte njëri shumë i përsosur, edhe drejtoresha që erdhi mrapa, po kishim një roje që ishte vllai i Hoxhës, edhe ai na nxjerrte pengesa. Në orën 10 deri 11 e kishim në takimin, na mbyllte derën, ose mbyllte derën kryesore, nuk kishin njerëz që të bishin të rrethimit. Edhe ne jemi lut shumë Zotit, o Zot, na jep mundësinë që ne të kemi një kishë tonë. Edhe lavdi Zotit në 2014 unë bisedova me Shpresë për Shqipëri, ishte Leta Cenolli,
I thash leta, thash, mundoni, thash, na nimoni, thash, lutu për ne që ne të kemi një ndërtesë. Edhe mërna 10 ditësh, leta thash, Rustem, ne kemi gjithë ndërtesën, tani duhet toka. A keni tokë? Do ta gjom tokën. Blodhëm gjithë kishën, shetitëm gjithë burrelin, nuk po gjeshëm rahati. Një ditë po visha me nusën nga qyteti Ulzës, po visha për burrel, edhe nusë tha, unë kom pasa një krysh të madh ta pilon venta. Po ai vendin atko nuk ishte i zhvillu, ishin dy shtëpia të ndërtuara atje, ishte në dalje të qytetit ku në stadiumi, edhe kemi marrë kishën, kemi shku. Ishte një vend shumë i mirë, ai pronari, erdhi atë moment që ne shkum atë erdhe pronari. Tha, qa problemi kini, tha, që jeni mbledh këtu, ne du me blek të tokë. Edhe unë tha, du me shita. Sa e shet 30 milion lek. Në thë 25.000 euro. E në ngellim, nësë kishim lek, o zotë, siguro leke, sa lot të kimi derdh, kajove. Edhe erdhen këto vlezet nga Hollanda, që do sjesin kishën, edhe na thanë që tani ju siguroni tokën, ne do të japim ndërtesën. Kimi bo gati çdo gjë. Edhe ishim duke u lutat natë, por kur u lutshim, lotët tona nuk pushoshin. Një nga këto 4 personat që ishin aty, ai tha atyre mos tregoni, po ne zbulum se në shqiptarë i gacmim gjërat. Tha, qa problemi kanë që po qajnë? Tha, këto nuk kanë lekët ta. Kanë vetëm 30 milion lek vjetra, 30.000 lek të vjetra, gjenje ke kisha. Toka e pronari ka thonë, mena 10 ditësh, po nuk sigurohet lekët. Unë do ja shes dikuj tjetër, se unë jam tregtar. Edhe ai tha, unë do të dhuroj për kishën e burrelit 25.000 euro. Na tha në mëngjes, na jepni numrin e llogarisë. Pse i tham ne? Tha, Zoti ka siguruar lekët për ju. Tha, po ne nuk i duam numrin e llogarisë kishës, po çoni ke noterja, edhe ne ti bëjmë veprime direkt, mos të ketë lekun ndërmjet nesh. Edhe lavdi Zotit e blem kishën, edhe me vërtet kemi një kishë të mrekullueshme. Për hapjen e kishës ndodhi mrekullia tjetër. Ne nuk e kemi bo, ne u folëm pastorëve të tjerë, por nuk u bën shumë e madhe dhe ne nuk kishim problem për këtë gjë. Një gru 20 vjeçe u martu edhe shkoi për të lindi djalë, lindi djalin edhe u paralizu. Edhe ne dili punon ke televizori i qytetit edhe morëm vesh në lajme që kjo gruaja ishte paralizu. Folëm me vëllezërit nga Shpresë për Shqipëri, ato erdhën, s'kisha asnjë gjë ke shtëpia. Je këmplu komplet pajistit ke shtëpia, me krevat, me karrot, me gjithçka, edhe ato ishin gatshëm që të investoshin për te që ta çoshin edhe jashtë shtetit. Folëm me disa doktoresha që vinë ke kisha, ato thanë, është e pamundur që të shërohet kjo lloj smundje. Edhe ne si kish jemi lut pa pushim për te, edhe një ditë të diele, në kohën e adhurimit, unë ndjeva në zemër që shko lutu për te edhe thuj që të qohet në kam. Edhe unë shkova ka jo afër, i vuna dorën ke koka, u luta, thash ti thamë, qohet, nuk do të qohet, ku dhe geli burnia ime. E blesova vetëm më shumë se sa Jezusi. Edhe me marrë takimi, shkova ke shtëpia, nuk kisha një shqetësim me vetë time. Qa ke, më thanë, sa erdhëm nga adhurimi, nga predikimi ke kisha, kështu shumë ka nodhre, po nuk ishe i sigur të një ashtë të folë Zoti, a e kom kam një ime. Të dielen, ku erdi bashkë me nëmë në vetë me karrot, i ka dalë para nësja jemi, ka thonë, e qushin minate, mine në emër të Jezus Krishtit qovë e hecë. Hosë qumë kohë, e ka bërë të heci. Zoti ka bërë shumë regullin kishte burrelit, jemi shumë falenderues, ne e shikojmë që Burreli është një qytet i madh, 24.000 banor, por njerëzit nuk janë të hapur për Zotin. Edhe ne jemi duke u lut. Unë kam marrë një fjalë nga Zoti, një gocë më ka thonë, pastor, unë kam ndjenë në zemër që ti duhet lutesh për qytetin e Burrelit. Edhe unë ka 5 vjet që lutem për qytetin e Burrelit, që ky qytet shpëtohet. Edhe lavdi Zotit, njerëzit vinë, po kemi shumë probleme sepse nena largohen. Studentët që marrin vitin e 3 largohen, shkojnë për shkolla, shumë familje janë largu, kanë hikë për Gjermanisë, për kushtet ekonomike që kanë qenë. Po gjithë ne jemi falendërues Zotit, që për çfarë i kemi kërkuar Zotit, Zoti na ka plotësuar. Unë për time i them Zot, çdo ditë më fal, sepse duhet bëjmë aq shumë për Zotin sa nuk duhet të them edhe gjumë. Por Zoti e di që ne jemi njerëz, ne jemi të dobët.
por lavdi Zotit që Zoti nuk shikon si shikon njeriu, thot. Zoti shikon zemrat e nuk shikon pamjen e jashtme, si shikojmë ne. Unë jam 6 herë gjysh, kam 3 nipër e 3 mbesa. Imagjinoni se sa shumë i du, por Zoti ma ka dhënë mundësinë që unë shkoj çdo vit, edhe në Hollandë edhe në Belgjik t'i takoj. Edhe fëmijët më kanë thonë, babi, a ke dëshirë të bish të jetojsh tuke ne? I kam thonë, derisa unë të jetoj, unë edhe familja ime do t'i shërbejmë Zotit. Edhe Zoti na ka thirrë për shëmby burrel, edhe unë pavarësisht moshës që kam, unë do të vazhdoj derisa Zoti të përgatisi dikë tjetër që të zëmbësoj mua. Lavdi Zotit që unë jam i bekuar si pastor, sepse në kishën tonë predikon Lindita, që është shumë e përgatitme, kam Gentianën, gocën tjetër që është shumë e përgatitme, edhe Lili merret edhe me trinjët, me fëmijët merret Genta më shumë, kemi pas shumë fëmijë lavdi Zotit, tani nuk kemi shumë fëmijë sepse janë largu, jemi shumë të bekuar sepse Shpresë për Shqipërinë na ka ndihmuar e kemi ndihmuar rreth 10.000 familje në qytetin e Borrelit. Kemi qenë mbi 75 karroca invalidi, kemi ndihmuar spitalin, kemi qenë të bekuar shumë për sa i përket fëmijëve të bugjeve, ne kemi bashkëpunuar me SHKBSH-n, kemi ndihmuar fëmijët e të burgosme. Me pako për Krishtlindje, ne kemi ndihmuar aq shumë sa ne jemi të lumtur, sa Zoti ka siguruar për ne. Edhe sa Zoti të më lojë, unë e di se Zoti do të më japë mundësi që t'i takoj fëmijët e mi, por kur nuk do të largohem nga Borreli. Kur nuk do të sepse jam lut 20 vite që ne të kishim një ndërtesë, edhe lavdi Zotit tani njerëzit që vinë ne i ftojmë që të vinë ke kisha, vinë nga vendet huaja me makinat e veta, vinë aty thonë a mund të rrim ne ke kisha, patjetër ne ju sigurojmë kushtet. Unë nuk jam tregtar asnjëherë, ato kanë tentuar që sa mund të paguajmë, por jo i kam thonë jo, ju keni ark në zgjedhje shpinën e Zotit, sa ti jemi un pastor nuk do paguni. Jena mundu që ti respektojmë edhe lavdi Zotit që gjithçka ka shkuar mirë. Edhe ju ftojmë edhe ju që jeni shumë të lumtur që të vini ta shikoni kishën e Borrelit. Edhe doni të pushoni aty, kemi një vend shumë të bukur. Kemi vend ku të flejmë, ku të rrim, ushqim lavdi Zotit, Zoti siguron zogjtë e malit e jo ne që jemi të shmuar në sytë e Zotit. Unë lavdi Zotit që unë ku arrita e kuptova, që unë edhe ku jam për udhëtim, unë çdo ditë do lexoj Biblën, do të lutem, edhe i kërkoj ndihmë Zotit, që Zoti të ketë kontroll mbi jetën time. Unë nuk kam pas anën financiare, nuk kam pas asnjë ndihmë nga kurkusht, për bona përsi 20 vite që unë po drejtoj kishën, asnjëherë nuk kam pas mbështetje financiare. Por që e mrekullueshme është që asnjëherë nuk më ka munguar asnjë gjë. Unë kam pensionin, nëse im është pension, Lindita është në punë, ne paguajmë drita, paguajmë ujë, paguajmë internet, edhe lavdi Zotit që Zoti ka vendosur dhuntinë e bujarisë, edhe kishës, edhe njerëzit që vijnë. Çfarë do ha unë, do hash edhe ti. Nuk mund të privilegjoj sepse ti ke ardhur si mik, po unë kur vjen ti si mik, unë t'jap zemrën, sepse kështu Zoti na mëson ne t'japim zemrën, se nuk të marr një vakt ushqimi që mund të hash. Kur ne i japim zemrën, i tregojmë dashurinë që Krishti ka vujt për ne, që Krishti është bërë ndërmjetës për ne, që vetëm ndërmjet Jezus Krishtit ne do kemi jetën e përjetshme. Unë kam një problem që me vërtet shqetësohem kur unë shkoj për raste vdekjesh në qytet, se ne kemi si traditë shkojmë për ngushëllim, kur hoxha thotë që i ka shku shpirtin parajs, me thonë drejtën, më vjen aq shumë keq sa nuk e ke ide. Kur disa persona që më kanë provokuar, sepse ato e dinë që unë jam pastor, e më kanë thonë, si mendon ti pastor, ka hik baba im ose nëna ime ka shku në parajs, kam pas mbi 6 raste. Në qoftë se ti do të më pyesish, unë do ta jap përgjigjen si e thot Bibla. Jo. Në qoftë se ti do që është mirë mos më pyesish. Sepse ti do të ngeli hatri. Nëse ti do më pyesish të vërtetën, e vërteta është kjo, motre e dashur, vllai i dashur, kudo që të jetë, vetëm Jezus Krishti është rruga që na lidh me Perëndin. Kur ne të shkojmë përpara derës parajsës, si do t'i themi? Se po ti pyesish njerëzit, ka shumë njerëz që thonë, unë besoj më shumë se ti. Shumë mirë, si ka emrin e Zotit që beson ti? Jo, po Zoti nuk ka emër, jo, Zoti ka emër.
sepse Zoti ka dërguar birin e tij Jezus Krishtin, i cili ka sakrifikuar jetën e tij për mua. Edhe unë kur shkoj para derës parajsës, kur dalin ke dera, kërkoj Jezus Krishtin që më ka premtuar nëse do besosh tek unë do kesh jetën e përjetshme. Edhe këtë gjë unë nuk kam turp t'ia them njerëzve. Ja kam thonë edhe punotës time ku i vdish burri i vllai im. Thotë burri im ka shkuar parajs, jo, nuk ka shkuar parajs, sepse unë e kam ftuar vllain tim të vijë ke kisha. Kam një motër burrë lavdi Zotit ajo, ka vjen te kisha, ka pranuar Jezusit, edhe e di që nesër ajo është më e vjetër se unë. Nesër kur dal nga jeta unë e di dhe tham me plot gojen që motra ime është në parajs. Edhe do t'ja lexoj Psalmin 23, që Zoti është bariu im, dhe asgjë nuk do na mungoje. Sepse ai na çon kullota ku ka ujë, edhe ka gjithçka. Më vdiq vllai im. Edhe kur shkon për ta varros, unë isha me makinë bashkë me nusën time dhe me kunatën time. Edhe ndodhi që ne ishim me 30 km/h, ishte rruga malore, unë jam shmang një grope, edhe makina ime, unë nuk e kom pa vetëm kur kom pa makinën time në kanal. Edhe kemi ra në ty kanal, është prish gjithçka, edhe në moment më ka ardhur kjo. O Zot, pse e lejove? Edhe në moment më ka ardhur kjo. Ti urxove vetë, që ti u shmonge, nuk u shmonga unë. Unë u shmonga gropës edhe rash. Asnjëherë Zoti ka kontroll, por unë kam kuptuar një gjë. Nëse ne i kërkojmë ndihmë Zotit, Zoti ndihmon. Nëse ne nuk i kërkojmë ndihmë Zotit, Zoti thotë, unë të kam bërë ty të ngjashëm me mua. Të kam dhënë menje gjithçka. Hesë jetën tonë, po unë jam pak servil, edhe unë për çdo gjë i marr me ndihmën e Zotit. Edhe atë moment që unë urxova, nuk i thash Zot pse urxova, Zot faleminderit që më shpëtove jetën. Sepse pas qyra, thiu xhamin, edhe unë u qava këtu në kokë, po të më kishte ra këtu përpara, unë nuk do jetosha sot. Zoti, megjithëse u bëra gabim, Zoti më mbrojti. Sepse unë isha lut Zot, merr kontroll ti mbi jetën time. Jo një rast, po kemi me qindra raste që Zoti na ka bekuar e na ka mbrojt në situata shumë vështira. Asnjëherë që ku unë e kam pranuar Jezusin me gjithë zemrën, nuk kam thënë Zot pse ndodhi kjo gjë. Motrës time i vdiqën 2 çuna, edhe kur shkoj të më takuam, tha, ku është Zoti, tha. Motër, Zoti ti dha, Zoti i bori. Ti nuk i ke kërkuar ndonjëherë ndihmë Zotit që beson Jezus Krishtit. Ajo ndodhet në kavaj. Unë e ka bërë lutin e shpëtimit, por unë nuk jam shumë i sigurt me të, sepse unë nuk kam kontakt që të kem mundësi ta unë gjinjëzoj çdo ditë, edhe që ajo të rritet në Zotin, edhe ta pranoj me gjithë zemrën. Ajo ka pranuar, ka bërë lutin e shpëtimit, sepse unë jam vllai i saj, por unë du që ajo të mos më njohë mua, të njohë shpëtimtarin Jezus Krishtin, sepse ai e ka në dorë jetën e çdo personi. Kemi kaluar situata shumë të vështira, po asnjëherë nuk jena dorëzuar. Asnjëherë nuk kam pas lek me shumicë, asnjëherë nuk më ka munguar leku. Edhe jam shumë i bekuar që në çdo situatë Zoti ka përdorur fëmijët e mi për të më siguruar makinën që e kam të domosdoshme, sepse unë kam shumë takime, seminare, kemi Aleancën e Veriut, jam pjesë e vllazërisë ungjillore e Shqipërisë, bëhen shumë konferenca për burra, edhe unë bëhen shumë ungjinizime, kam qenë në Roshen në ungjinizim, që erdhi një grup, kam qenë në Kukës gjithashtu, edhe e kam dëshirë ku shkoj për të ungjinizu. Edhe çdo gjë i kam thënë Zot, unë do shkoj për ungjinizim. Zoti ka siguruar lekët për naftën që të shkoj. Moshën nuk e kemi në dorë ne, unë do i ftosha të gjithë burrat. Moshën nuk e kemi në dorë ne, sepse vdesin të ri, vdesin vjetër. Por këshillën unë do ta bosha se duke llogaritë se ne duam që njeriu të jetojë. Po të kisha mundësi do t'u thosha të gjithë burrave të Shqipërisë. Mos shikoni moshën, por mendoni çfarë gjëra të mrekullueshme ka bërë Zoti në jetën e tuaj. Sepse e vetmja gjë që largon ne nga Zoti është krenaria. Ne si natyra jo njerëzore jemi krenar, edhe ne nuk duam të themi që unë kam bërë mëkate. Pa ne Zoti është i plotfuqishëm, do të futun dhomën tënde. Se po të më pyesish ti mua, a ke bërë mëkate? Unë them jo, absolutisht që jo. Çdo njeri që ta pyesish,
Ne kemi linë mëkatar. Unë bisedoj me burrat të them, ne kemi linë mëkatar. Jo, unë s'kam basi mëkat. Krenaria jonë na largon nga Zoti. Lutem që këtë krenari Zoti ta largoj nga, sidomos nga mosha e vjetër, se të ri do kenë më shumë kohë për të mësuar të vërtetën. Kur takoj të ri, unë i ftoj që ata të vinë ke kisha. E dyta është që unë lutem për ta që Zoti preki zemrat e tyre. Edhe unë kam pas probleme dhe me nusën shpesh herë më thotë që unë u them njerëzve, për hatër tim lexoj Biblën. Edhe nusën më thotë shpesh, po pse i thu për hatër tim? Jam t'i thënë për hatër tim, sepse nesër bekimet do t'i mori ai. Unë do mor bekimin që e kam ftu, ai do të mori bekimet. Vetëm duke lexuar Biblën, vetë si person, ti do rritesh me Zotin. Këtë gjonë e kam eksperiencë nga jeta ime. Po më të isha lexuar Biblën, mos t'isha lut, unë nuk do isha këtu, ku jam sot. Por duke lexuar Biblën, unë jam duke fol me Zotin. Edhe unë them njerëzve, a doni me fol me Zotin? Po si fol ti? Po kam shumë të lehtë. Pse? Hap Biblën edhe lexoj Biblën, edhe Zoti flet. Se janë 66 libra, imagjino se sa e madhe është Bibla, duket e vogël si libër, po janë 66 libra aty mbrenda. Unë bisedoj me Zotin. Edhe shumë profet me tregojnë historitë e veta. Zoti po la tregon ke zbulesa çfarë duhet ndodhi. Po ky është Zoti, nuk do vi me më taku personalisht. Frymën e shenjtë, sepse kur Zoti vdiq, ai tha do dërgoj frymën e shenjtë. Kur i ngjall Jezus Krishti dërgoi frymën e shenjtë. Edhe ne kur kërkojmë, është mirë, unë për vetëm e aplikoj shumë, u them edhe njerëzve, para se të lutemi, para se ne të ham ushqimin, para se ne të lexojmë Biblën, ti lutemi Zotit që fryma e shenjtë të jetë aty bashkë me ne. Edhe fryma e shenjtë pa ne erdhi, që ne të na ndërgjegjësojë, të na tregojë se kush është mëkat. Ne nuk e kuptojmë dot mëkatin. Ligji po, se ligji thotë po vrapet do dënohesh, por ne nuk jemi më në ligj, sepse Jezus Krishti ka paguar për mëkatet tona. Kur ne lexoni Biblën, më tham, luteni për çdo pasqyrësi që do keni, hajde të bisedojmë. Edhe me të vërtet shumë persona që janë munduar që të më vënë lojë, e kanë pa me urtësinë time, nuk jam shumë tipi urt, por me urtësinë time kam treguar që Jezus Krishti ka ndryshuar jetën time. Edhe diçka dëshoj ta them me lidhje me këtë, unë isha me pastorin tim, edhe një shoku im që më njihte shumë mirë, edhe i tha pastorit, a e njeh ti tha Rustemin? Pse i tha pastorit tha? Rustemi tha, a mëkatar tha. Edhe pastori tha, për këtë tha e di tha. Por Rustemi, ne përdojmë një shprehje në të krishterë, tha që ato që janë smun, shkojnë ke doktori. Ti a ke qenë herë smun, po a ke shku ke doktori? Këtë gjë ka bërë Rustemi. Doktori që besojmë ne është Jezus Krishti. Vetëm ndërmjet Jezus Krishti kemi jetën e përjetshme. Edhe Zoti nuk ka thonë që nuk do keni vdekje, nuk do keni fatkeqësi në jetë, po ka thonë unë do të jem me ju deri në marrim të botës. Edhe unë i besoj me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje. Edhe gjëja më mirë që më kam kuptuar është që nuk është e lehtë të falish një njerëz që ka bërë keq. Por Zoti më ka zbuluar Bibla, kush janë dy urdhrimet? Duhet Zotin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje, edhe duhet të hapin tënë si vetvete. Nëse ti do të falish të hapin tënë, Zoti do të falë edhe ty. Edhe unë jam servil, unë du që ta falë atë që të më falë Zoti mu. Kur ne morëm tokën, ato lagja që ishte aty, u qunë gjithë lagja, e morëm vesë të ndërtojmë një kishë, edhe thanë nuk do t'ju lejojmë më ndërtu kishën. Po kishën do të ndërtojmë, ti, i thash. Edhe ishe një ditë, ku ato u mlodhën gjithë grupin madh, edhe këshin vendosë të më rrifshin mu, edhe unë isha bashkë me të kishës, po haptim themelet. Kisha dhe dhëndrin tim me vete, dhëndri ku më thirrën ato mu, u vunë vëshësi që dhe rrifshin vjerin, dëshmarë me mu, i thash, jo, rri aty, thash, në qoftë se Zoti do lejojë që të më rrafin, le të më rrafin. Po çdo gjë që të ndodhi, ju s'keni asnjë punë aty. Më thirrën, më futën mes, po gjatë rrugës si po shkoj, thash, o Zot, të lutem më ndihmo ti se unë jam i pafuqishëm përpara këtyre njerëzve. Më futën mes, pse do më ndërtu, nuk do ndërtojsh, nuk lejoj imi në Zotër këtu. Atëherë mora zemër, Zoti më qetësoi, mora zemër. Kjo kishë tash do të ndërtohet. Ju mund të më vrisni mu, se ju jeni shumë. Po do dalë një Rustem tjetër që atë kishë do të ndërtoje. Edhe do bëjmë një marrëveshje me ju, thash. Po, tha, nëse ju do prishin xhamin, që është tek Lulishtja, kjo kishë nuk do ndërtohet. Do të jemus nuk do lëmë ndërtu. Nëse ju nuk e prisni xhamin,
kjo kisha do të ndërtohet. Në ju lutem shumë, mos më bini në qafë. Edhe, e pa tani se s'kishin asnjë rrugë tjetër, se nuk kishin guxim që të më rrifshin, vendosin që të më fusin në burg. Edhe një ditë të premten masditje, që të shtunë e diel ishte pushim, erdhën këto grupi gatshëm, unë isha me Lili me punëtor po punoshin, e më thanë, pastor, thanë, po, do vish me ne deke policia. Po, mund ta di se pse do të vi, thash, shiko se jam me besimtarët. Tha, ke bën ndërtim pa leje. Thash, nuk kam bën ndërtim pa leje, fatikisht leje nuk e kisha. Po kryetarja më kishte thonë që lejen e kam unë për çdo gjë, ma ju në përgjithësi. Edhe lindita, morin telefon kryetarin e bashkisë, i tha, ka ardhur policia për të arrestuar babin që nuk ka leje. Ai tha, ma jep, tha, të personi që ka ardhur me të arrestuar ty. Personi ai polici nuk i gjote që të folte me kryetaren. I tha Lili, po nuk i gjote me fol, tha. Të urdheu, tha, të ngjesh. Edhe morin telefon, i tha, kush të ka urdhëruar ty, shkoj të arrestosh pastorin? Kërkoj falje edhe zhduku prej aty. E mos të shoh mua më drejtu ke kisha. E i lap di Zoti që hikëll edhe u shpëtova pa e bë burgu. Kurse masi e rrethekuam kishën, unë shkova bashkë me nusën ke kisha edhe gjom një plasmas, kishte rrobën te. Po ne kishim nevojë për perde, se nuk kishim vendosur akoma perde ke kisha. Edhe u gëzova, i thash nusë, thash, na kanë sjell perdet. Tha, nusja i kishte pa rrobat e një të vdekur, unë nuk kisha pas një herë, me thonë drejtën. Edhe tha, a i di çfarë janë këto? Perde, i thashun, pa ti hapim. I hapën, ishe komplet rrobet e një të vdekuri që përdorin muslimanat. Ato po më jep që një parërimrim që mos vazhdo se do të vrasim. Unë i thash, Zot, qoftë është vullnet jo që të vritem unë do jem shumë i bekuar që të vritem në emër të Jezus Krishtit. Edhe lavdi Zotit nuk ka ndodhur asnjë gjë e keqe, përkundazi, Zoti ka bërë mrekullim burrel. Kur ne po kërkoshim lekët për të blerë tokën, 2 ditë para se na bekuan vëllezërit nga Hollanda, unë vendosa që do të marr kredi 30 milion lekë për të blerë tokën. Shkova tek shtëpia, u lutëm me gocën, me 2 gocat edhe me Linditën, këto më dolin të gjithë kunda. Jo, babi, nuk do të marrim kredi. Unë do të thosha, do të marr se s'bën, se ajo tokë do të merret për kishën. Jo, babi, se nuk është shtëpia jonë. Zoti nuk ka nevojë për lekë. Unë thash, ju jeni kalamoj, s'dini gjë, thash ti, po do të na hiki toka, thash, ma një mend. Zoti që duke kishte planin e mrekullueshëm, që erdhën vëllezërit nga Hollanda, edhe sollën lekët. Edhe në lavdi Zotit nuk mora kredi. Unë e kam frikë kredin, po lavdi Zotit që s'mora kredi për këtë gjë. Ky është Zoti që besoj unë, prandaj edhe unë nuk kam frikë, siç tha dhe Apostulli Paul, ta shpallun gjillin në të gjithë Shqipërinë e ku do të jetë nevoja. Miku ynë na frymëzoi sot me besimin e tij të sinqert dhe me guximin për të shpallur ungjillin, edhe atëherë kur nuk është e lehtë. Një ditë, në mes të heshtjes së jetës dhe sfidave të saj, Jezusi u tha discepujve që kjo jetë nuk do të ishte e lehtë. Do të ketë dhimbje, sprova dhe momente kur gjithçka duket sikur po shembet. Por pikërisht në ato momente kemi nevojë të kujtojmë se Perëndia, në dashurinë e tij të pafund, nuk i la vetëm fëmijët e tij. Ai dërgoi frymën e tij të shenjtë, një prani e butë, por e fuqishme, që banon brenda besimtarve, që u udhëheq në errësirë dhe u jep forcë kur ndjen të dobët, e u jep dallim kur situatat nuk kanë kuptim. Tek Psalmi 32 dhe në vargun 8 lexojmë: Unë do të të udhëzoj dhe do të mësoj rrugën nëpër të cilën duhet të ecësh. Unë do të të këshilloj dhe do të mbaj syrin tim mbi ty. Miku im, medito mbi këtë premtim të mrekullueshëm nga fjala e Perëndisë. Bëj këtë varg lutjen tënde sot. Thuaj: Zot, faleminderit që më udhëzon përmes fjalës tënde. Faleminderit për premtimin që do të mësosh rrugën nëpër të cilën duhet të ecë dhe ku t'i hedh hapat. Faleminderit që ke premtuar të më këshillosh. Faleminderit që syri yt është mbi mua. Deri në takimin tonë të ardhshëm, lutem që të mbajeni fort pas këtij premtimi. Syri i Zotit është mbi ty dhe ec përpara me guxim.